Tra de avei qatë ketë jashi motrën, kushdo që mbinë qafë jashi tan fëmit jashi. Jo këshu këta të mëhenë, se këta ishi dhe ishi, po dhe fëmit ja ushi me mësë nuk ush. I dha motrën. O nuk pëshidhem si ju e rëpqima, shani dhe futin i pjeft motrës juj. A shu shani shdo kush? Dini, hadi jek një nga Shqipëria të shofë. Hadi më gan stera, mërë pjeda motrën. Se më keni rëp nuk e dhja, më keni pëmleni e shif shani motrën, se s'ju përmen, as nuk ja fuzë në pordhi ju. O, pjeda motrën. I ka tani edhe kash, dini shani do t'ju shi motrën, kush do që më shani familjen do t'ju shi motrën. Do t'ju shaj ma fort, që eksiston do t'ju shaj. Motër shima, qunat pa bezë, ju jeni më pidat e motrës, shanim, motrat e njoni tjetrit, denoncimet e ki. Ja ka me që denoncimet, po dhe i ki t'ja kthej prap, dhe t'ja qirë, më pjerë, që me që denoncimet ati motër qimjer, a dhe t'a hedhme në i steran dhe nga këndrevisa, nga salaria t'ja qirë, që me eqër, atë është t'a hedhësh në për stera t'ja qish motrën, që mos t'ket pidh motrët t'a gjej, po, nuk i djetës, dhe e hedhin, jo unër, jo se unë jam mutin, se s'kam qaj bëj. Po do t'ja shinë rëpë ca tjera dhe një, dijaj, kush do t'ja shinë rëpë të ti. E di shumë miraj, është futë më primë të miut, edhe në Dubai ka fritë medale i pjithë rëpsh, se e di që do t'i shinë rëpët. Do t'i shinë rëpët i di t'u, jo pjithë rëpsh, mos t'u rëpëve t'u, jo t'qif shë a modën, se s'do t'falu, no motër shimë, du t'kam lën amanet me t'qi rëpë fëmija im, o motër shimë. E kam futi telefon, te lekët, kur t'vdesa, kur t'i gjohë që a më të mënohë, dhe kanë me amanet që aji që kam e marë lekët e mija, kam e t'qi rëpë dikujt rëpëve t'u, o t'qi fësha modën. Do të shi motrën, fëmija im ka me më marrë hakun, o kamë rapa 20 vjetë dhe 30 vjetë, po do të shi rëpë t'i ditë, do t'a marrë hakun. Ty me t'i seni, ta shi grunë, mu më pjellë, kam fejtë e shpia jodën, o pjellë rëpsh, ta shi grunën, shi fësha grunë, edhe familje, mu më pjellë, të shi fësha tanë që atë keshë, djali pa besë, sërbë motër shirë, shumë kurvë, pjellë rëpsh, mësha mu familje, yrë pjellë motrë, gangsterti, Se dhe nëmësot qivë shamo, ikë qivë, a e i fort, merë kalashën, ikë merë i vriti, pjithë rëpë shmuti. Dhe nëmësime, yër pjitha motre që una rëpë qima, ikë tani se nuk do merë më me ju, po dini shani do t'ju shi rëpë, do t'ju shaj më fort. Ju shaj erë unë qiner, o do rritë 2 mujë lajvër t'ju shajt juver. Dini shani, po s'ju shiva motra, pjitha motra, do një fame, ju shiv shaj rëpë, do një të kari ime, ati ma si një motra t'ja u shi ose gratë edhe, t'ju bëjt famshëm. Motrë shima njërës pa besë, që kam prejnë besë, ju shifësha motrat, se t'ju kisha prejnë besë. A more vesh, që su kam prejnë njërin besën, o motrë shima quna, o pjitha motra, o motrë shim që erët e shpje ime, dhe bukë nëna ime, dole mshave, familje, në rëpqim. Po dine të regoj atit kërja sha motrën, e që a thu për motrën atit, se kam dhe dëshimtar sa lilushën, që a thoje për atërë. Unë ty më me atër rëpqim, tha. Unë ty me atër rëpqime, unë ty me atër rëpqime. Sa iku, me atë laj. E thoshe do i kito bëj pomba të backstage-i. Edhe më rafën, thë. Po si es do të rafinë, që do t'japin të? T'japin dhe darke, karë, do t'qinë rëpë tërë. Ore, unë hasë mi tim, ja qi motrën, jo t'fali, thëmë. Po do t'fali edhe ja qi familjen, e vras të horë bukë. Nuk është bespremja. Bespremja nuk është. Nuk është bespremja. Si er hasë mi tim, Preva në besë hasmi, po në pjithë të motrës vaftë, hasmi. Preva në besë hasmi, të qi motrën, kush është hasmi? O, ja, qi rëpëtër, jo besë premë bëhem për hasmin tim, po bëhem rëpëshirë, djali më rëpëshirë bëhem për hasmin tim. Qani të thënë, o, rota kari, preva në besë hasmin, iko kar, iko rota kari. O, ja, qi rëpët hasmin, të hërë bukë, ja fusë plumë, dhe në hangre, po, natë qifësha rëpëtën, i vdisa të me bukë në gojë.